Një udhëtim artistik që të çon përtej ngjyrës, drejt thelbit të krijimit, aty ku çdo vijë bëhet shpirt. E tillë është ekspozita e çelur në Galerinë FAB nga piktori Gazmend Leka. Magjia e vizatimit është ftesa e tij për të parë përtej pikturës, pikërisht në atë pikë ku arti i tij nis të marrë jetë. Ekspozita përbëhet nga një cikël punimesh që eksploron fuqinë dhe thelbin e vizës si formë shprehjeje. Është të tregoj njëherë vizatimin, që dhe vizatimi është po aq i magjishëm sa piktura, po aq i magjishëm sa video, instalacioni, grafika. Është i magjishëm sepse është vetë i tillë i ndërtuar, e kupton? Vizatimi prodhohet si dhe ato, si arti. Në këtë kuptim, dhe prandaj e quajta edhe magjia e vizatimit edhe për t'i joshur pak. E kupton që kjo nuk është thjesht teknikë, po kjo është magji. Kjo është një gjë që çdo njeri mund ta provojë, aq më tepër studentët tanë. Përmes ngjyrave, hijeve dhe nuancave, Leka rikthen publikun tek ideja se vizatimi nuk është vetëm një art paraprak i pikturës. Në këtë kuptim, vizatimi i shfaqet si një moment reflektimi dhe komunikimi që shkon përtej veprës. Nuk e kam përdorur vizatimin këtu si paradhomë të pikturës. Domethënë që unë të ndërtoj një skicë të thjeshtë, qoftë edhe në kafene, qoftë edhe në studio, dhe mbas asaj të lindi piktura për kartolinë, e kupton? Unë doja që ta bëja ishull vizatimin, domethënë këtë vizatim që do bëja, ky të ishte në vetvete, të kishte të gjithë parametrat brenda. Paradhomë përdora pikturën kësaj radhe. Shumë nga motivet që unë i kam përdorur në pikturat e mia, personazhe, ambiente etj etj, unë i kam marrë nga ajo dhe i kam ripërtypur edhe një herë, i kam ritreguar edhe një herë, sepse memoria fillon dhe ti ta humb, domethënë fillon të mbulohen me pluhur. Doja të çpluhurosja disa gjëra që kishte mbuluar pluhuri. Ekspozita Magjia e vizatimit pret publikun deri më datë 2 nëntor, të ndalojë dhe të përjetojë çdo vijë dhe prekje në letër, duke rikujtuar kontaktin me vetveten dhe botën e brendshme.